më lakë ushtypje shumë kur e mendova. Realisht kam vetëm 2 javë këtu dhe mendoj se ndoshta një person ka nevojë më shumë se sa unë. E di sa ke, e di që je ndjeshme. E di dhe bisedën që ke bërë me Florin, pse s'më pritet. Di unë, ndoshta nuk di gjithçka, po di 90% të gjithë. Thjesht kam ke pjesa, e kam ke pjesa që unë ofrova një herë, 2 herë, 3 herë dhe në momentin që nuk e shoh që ti mund të më japësh ku diun interes apo muhabet apo ku diun. Po ku diun, u afrova kur ishte duke diskutuar me Gloren për shkakun se ti ishe po, ishe shumë e fokusuar ke pjesa e Glores etj. Dhe unë zgjedha të largohesha sepse nuk doja të ndërhyja më tepër tek ajo. Po, do të thotë që ti nuk më intereson mua atë. Sigurisht që nuk është kjo. Thjesht unë doja që ne të dohet një fishim më tepër. Do të kemi, po, do të thuar edhe diçka. A kam qenë gjithmonë unë ajo që të kam salutuar, të kam përshëndetur gjithmonë unë para. Kjo është shumë e vërtetë. Dhe nuk ka ndodhur për faktin që unë nuk kam dashur. Egzori s'ka përshëndet fare për shembull. Fare. Po ti e ke parë që unë kam qenë, ti e ke parë për shembull që unë kam qenë shumë e fokusuar te. Po si më po e gjon. Po ti po dua kam qenë shumë në ditë fora që unë të kam përshëndet. Po nuk je më zotri fare, nuk çon fare në përshëndet. Po di se ti më thësh të përshëndet. Tani ai është. Jo, është vaje, është vërtet. Unë thjesht nuk mundem të të vitet. Ora zotri, po mi mastall në rregull, nuk shoh në shtëpi pra kur më përshëndetë ti mua. Në shtëpi nuk shoh. Jo, jo, ai po thot se ti e përshëndetet parën Artemisën sepse s'përshëndetem më të parin. Nuk e pash fare sot nuk po them. Nuk po them se pash ti thot pse s'përshëndetem. Nuk e shoh. Tekzoni, mos ti vije keq. Në është në simin se lutu të duja, sepse unë kam qenë duke o marrë me një punë, apo një gjithka që ka një qenë duke ndodhur në shpejt. Të stala nuk visë, do flej gjumë. E di që shkon të stala, ditea, di që do gjë për ty. Dhe që ka përë motra flokët. Faleminderit për informacion. Po qatë e mund të të shimë unë? Po nuk ka lidhe me freksimin, I don't care. Nuk me intereson. Po nërë e di, ka kam kuptuar që tipin. Rozës si kam fare, së me intereson fare. Unë dua që të njifim me ty dhe e kam shumë të shumë. Ma majmë si kur e do për grua, si nga lutë e mbërë. Po e du me! Ua, dua të njifim me ty. Po s'ka lidhe me, nuk ka lidhe me, nuk ka lidhe fare. Asi medaljone. Ja një vajtë se qëtë Muaj po ta them një herë. Unë çfarë ju kam thënë? Unë nuk kam sekrete. Çfarë ju kam thënë dhe çfarë ju kam thënë syt? Kam thënë ty në sy këtë që mendon ti që tash tani. Më dëgjo pak. Unë edhe kur jam shprehur për Anualin, kam thënë që ndoshta do doja ta merr të dikush që ka më gjatë sa unë këtu. Nuk të mbi mos ma thuaj këtë se nuk kam pyetur. Dëgjo tani. Nuk më intereson. Unë çfarëdo që them, kudo. Ja, i tash Gjesit. Çfarë pat një debat me Gjesin për punën e lo, ato kam menduar, ato kam thënë. Po, e tash baby G. Po e di çfarë do doja unë, ashtu si që jam afruar Glorias për ta pyet për disa gjëra, do doja që ti më ishe afruar edhe mua. Gloria Kardve. Gloria Kardve. Gloria Kardve. Tani, më falni, unë jam një, ju jeni 15. Nëse ju pretendoni që unë të vit ju kap një nga një, atëherë keni gabim. I pari ti egzam. Ti e një. Qysh ti shqetë, qysh të dënë zemra ty? Jo, më shoku, mu s'ma dënë zemra fare. Unë nuk... Unë të përshëndeta të dhash dorën erda. Unë jam Rozana, ti e Egzoni. Po, nga i Egzon, nga Prishtina. Ke mami dhe babi nga Prishtina. Jeton Prishtin, po. Kashka se mbiseda kemi këndu bashkë, bërë një humor. Kashka se mbiseda jote, për mua ti ke qënë fotomodel, 2 ditë. Nuk të kam pa. Se se njef, prëndaj. Ore, a jemi jo, të se njef, përse me mua ke... Nuk ke ardhë, flasim. Am qafshmo dhe. Jo, s'kam pa punosh. Nuk ardhë, flasim, po them. Nuk t'i njof. I vetëmi që e di që e fotomodel. Am qafshmo dhe. Nuk qafshmo dhe. Nuk qafshmo dhe. Nuk e thot. Jeni 15. Nëse unë t'i dhe ka qdo njëni prej jush. Mos e zjatë më. Por rrimë të shi zjasë du. Ok. Se di sa jetë të du.
Nuk ka të bëj kjo për respektin që unë kam për ju. Po se ja the 8 herë, e kuptoj. Se sa herë janë sem, e ka mund ndorë se sa herë janë sem. Ti mos e zjat më, kaq. A do më bëj batuta me mua, po mos i bëj pra batuta me mua se ti nuk ti suportoj. Ulo, kaq, e di shumë mirë ti. Jam shumë mirë unë. Po, e di shumë mirë. Po do batuta këtu. Po, erë të morxhes mos të njihja fare. Mos e vazhdo të mos të njihja fare. Pa lidhje. Se sa? Toni, Artemisa, hajde këtu. Jo, do i jetë karikoj e këtë dhe erda. Po se shpër dhe pak të gjëja, ne po diskutojmë. Po dhe ti batut? Po dhe gjo vlajnë, o gjesë. Mbas e ka shqetsim për te do të shprej. Ti se ke shqetsim. Gle mbas të shprej shqetsim. Po që fash me? Po lërë dhe ti, dhe ti se ti. Mona mutin shumë. Ti e Po e rënd të tani erë, edhe e rënd të të qënë është. Po mirë, okej. Okay, Gjesi. Kishte e kuptim tani, ti erë, ti bu e rënd kur duhet. Po ti qak do ti, si kur më ke adoptuar. Do pushosh apo? Apo, të ngredorë. Ti bu e rënd, po kur duhet, se kjo ishte pa lidhje dhe. Mi me që është të herë tani, duhet një, duhet një, sa kuptuar, po mirë, më ke. Me ti, ja kja. Po mirë, mëse ajo është, qikoj, ka natyrën, është e qetë. Jo, ajo është e qetë. E qetë është ajo, A është ndjeshëm, po s'është qetë fare. Po më thotë mund mbyllë ajo, e pyet mirë, s'është e qetë ajo. Po mirë, aty pastaj debato. Mendojnë që është distancimi. Është mendoj që po ka distancimi, mos i dukesh, mos të duket ty më e rëndësishme ajo, si ndoshta një personazh tjetër. No, mi nos, mu duke të parë në shumë. Më në me gjesin s'kam full fare, moj. Fare s'kam full me gjesin të dy. Po dhe ne s'kemi full shumë. Po gjesin e njo, nuk kam nevoj da ty. Edhe ne dy gjera kemi full, s'ka lidhe. E njof shumë mirë. Njën më të bukur dhe më të mirë. Po shumë, jam mundu, Ato që s'njef. Ta shis, jo, ato që m'jan afru, kam bëta shumë zdo t'irë nga mra, pa ma më prisin gjithu tani. Ato që m'jan afru, e njëta gjë e vlen dhe për mua më shkrej. Artemis. Po për gjithë, Artemisa. Edhe për mua vlen e njëta gjë. Fakti që unë nuk mund të vinë kam rapa të them që shiko se... Unë duat më një ofës edhe të më... Artemisa, jo të vishë nga mrapa vlesë se kuptohë. Se kam lidhë e fanë qënë. Ti ke qënë aty ku nuk kam qënë. Po shumë dhe zoni s'ka qënë. Ne kemi qënë këtu kemi rastis. Kemi folë me Albano, këti ke rastis. Egzoni nuk ka rastis, po t'ishte Egzoni për shëmbu. Po, do filloni bisedo me Egzoni, po Egzoni nuk ka qërë. Kur? Po, po kjo... Nuk flas djendra. Nuk mbroj pak Egzoni të një flotë. Par djendra. Se ka nevoj. Po, do të mbroj pak Egzoni. Arte me së ka qënë. Dhe thot, unë nuk mund të të gjëmoj nga mbrapa. Dhe unë i thash, ti ke qënë aty, nuk më ke gjëmoj nga mbrapa. Se fakti që këtu ka dy tavolina, është një tavolin brënda dhe një tavolin jashtë. Në mos do jeshte njëra, do jeshte tjetra. Ose do jeshte kjo tjetra. Ose dhe shpje fakirit. Apo thukur e tregoj historin Albanë? Apo vërtet të tërë ditë? Kush Albanë? Albanë. Ti e ndarte, po flisnim. Ishte Qiljeta, pa, ishte Artemisa, ishte Gloria. No, edhe pra, unë do të dhe kishë pas një pise pak më... Ave, pas kam pas. Po se s'ke folë e këzon fare tje. Kam që në zonë, po s'kam pa. Po s'kam pa. Atë në dhe më gjëse, si best friend me gjithë, se e ke këshu e zonë e nga më gjithë. Jo, një kam unë. Kam e mbërë të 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 E Gzoni më duket një fotomodel, se ashtu je, se nuk po të njohë. A në qëfë se kam gabim, atër më thë Rozi po ke gabim. Jo, se ki gabim, absolut, jo. Se ki gabim. Ja, dhe mendoj që jam mundu gjithë dhe ti bëj komplimentat si që Rozi, meritojnë. O jetë, për Gzonin, të betohem, të betohem, të gjitha komplimentat që mi ke dhënë, ti kam marrë shumë për zemërsisht dhe matet kam thënë shumë faleminderit dhe ta kam vlerësu pa fund atë gjën që ti ke thënë për mua. Kam qenë shumë e sinqertë. E di, e di. Dhe unë në momentin që të kam thënë që shumë faleminderit dhe ta kam vlerësu pa fund atë gjën, kam qenë shumë e sinqertë kjo gjë. Ti e shumë do doja që në të dyja të kishim pas një bisedë ku ti ndoshta pak më intime. Ta bëjmë nesër. Po tjetër që po. Nëse mundem ta bëjmë do doja që ta bëjmë. Hajde do pikë kafe bashkë. Po. Do doja ta bëjmë të gjem. Po, kjo është e gjitha. It's a date.
It's a date, yes. It's a date. Shiko, do ta pija kafen unë nesër me ty. Se unë s'kam fol me ty, nuk njo si duhet. Egzoni do ta kërkoja nesër, se unë nesër ndarke dua të pysa gajnë se si do ta jap të vendim. E kupton? Dhe pa ju njohë të gjithve. Dhe të betohem. Dhe të betohem. Për pysa gajnë. Të betohem. Për gjën më të shrejnë që kam, të betohem. Nuk ka lidhje fare me Emelin. E kuptova. E kuptova. Mua petin bëllur. E kuptoj unë. Fare. Po, e kuptoj, s'ka nevojt ma të... Do t'jesht dhjem me ty si person. Po, jo, më e kemi kohë nesër. Nuk kam unë, po shumë... Dhe prandaj e kam besdikur kur ndërhyjnë persona të 2 dhe të 3. Prandaj e kam besdikur kur ndërhyjnë dhe persona të 2 dhe të 3 sepse munduan të fusin spica dhe gjëra që nuk kanë lidhje me personalitetin tim. Jo, ta garantoj që s'ishte ashtu. Kjo është gjitha. Me Buçkën s'kam fol. Po ju do ta kuptoni nesër çfarë kam fol me Buçkën, nëse e japin. Për shembull, nesër darkë do vinë do të thoni, "Ah, Rozi paske patur të drejtë." Unë nga që të vlerësoj si personazh. Do të thënë nga që të vlerësoj si personazh dhe të kam njohur, do të thënë të mbaj mend çu kam qenë vogël. Do doja më vërtet të njëjë se rast. Sepse me vërtet kam qejf që të diskutoj të gjë dhe të mësoj nga ty. Sepse realisht unë jam jo realisht nga ti jo të betohem realisht nga unë jam njëri që gaboj dhe vetë realisht nga ty nga Çileta nga Elca unë dua të mësoj sepse ju jeni shumë të mëdhaja se sa unë jeni disa personazhe që unë jam rrit duke ju pan televizionet të tjera dhe kjo më bën që t'ju vlerësoj akoma më shumë sepse kur unë kam qenë doja që të mësoje prej meje se unë jam njëri që gaboj shumë në jetë. It's okay, dhe zënë bën gjithë gabime, po unë nga boj shumë njetë, kështu që më përqenë, qiko, nuk paraj për sëris gabimet, nga boj shumë, po... është fakti që unë nga që ju kam pa që e vogël si personajë, si gjëve, dhe më thëmë me vërtet duat të marrë nga juve, sepse ju vlerësoj me vërtet të personajë. E dhe unë të vlerësoj që tua, e i thua këto fjali, më të falenderoj shumë, por... Se me vërtet ju mbaj mund që nga fëmiria ime që keni qënë aty, e më të... Ti do mësosh nga jeta jote. Of course, kjo është vërtet. Do mësosh nga gabimet të tua. Sigurisht, po. Edhe, shto gjë që do bësh një, do thuash... Se është një pyetje që e bën gjithë prezantuesit, thonë, çfarë do kishe bërë ndryshe? Asgjë do bëjmë ndryshe. Se kështu ka qënë, e ka shkruajtur i madhi Zot për ne, na i ka dhënë ai lart dhe kështu do ta çojmë deri ditën e fundit me gabimet tona. Unë thjesht e vlerësoj shumë faktin që jam me disa personazhe që unë me vërtet jam rrit me këto personazhe dhe me vërtet tani në këto momente që unë flas jam me ato personazhe që unë i kam ndjek që më fëmirin time dhe jam këtu në këtë reality show, në këtë eksperiment që po bëhet, jam me këto personazhe që unë i kam pas që ku kam qenë vogël dhe do doja të mësoja për tyre. Po dhe ne jemi shumë të lumtur që jemi me ju që jeni të rinj, se kur të bëheni ju nesër shumë të mirë, ne do themi që kemi patur fatin t'i takojmë kur kanë qenë të rinj. Dhe unë do kem fatin që të them që unë kur i kam njohur, jemi kam... me fat. Yes. Dhe kjo është e gjitha. Së ndihem ashtë me fatë, kemë të kjetë. Po shatim bëllë e gajë. Bëllë e gajë. Pani një gjumë.